Për Helin, vazhdo me ndonë që është hipokrite në atë marrëdhënie? Jo, nuk më thonë asë njerë që është hipokrite. Thjesht, kur s'kom besu në ndjenat e sajnë ndaj Romeos. Romeo është i ranë ma shumë të hejti, po e disi nuk kam qefish me folë për të. Unë ju dëshiroj ma të mirën, unë këmë thonë edhe në intervjisat e tjera, uroj që edhe pas Big Brotherit këtë vazhdimësi romansa atëne, edhe pse jo me i këndu një dasëm të vërtet jashtë a Big Brotherit, ku i kanë edhe familjarët e tyre prezent, unë ju kisha aknu atë edhe palek, do më thonë, thjesht është një gëzim i cili ka ndodhë, është e bukur më dashuru personat, unë e du shumë dashnin, që uroj shumë që të vazhdoj kjo.